E entja e dytë e muajit mars për çdo vit shënon ditën botërore të veshkës, e cila ka për qëllim ndërgjegjësimin e njerëzve në lidhje me sëmundjet të këtij organi. Për këtë çështje ne do të flasim sot në një intervistë me doktoreshën Miloreta Tolaj për aktivitetet e shoqatës së nefrologëve të Kosovës në këtë ditë, e cila i bashkohet ndërgjegjësimit global për veshkat. Doktoreshë, shnasit, ju kemi në emisionin shtet. Shnasia është e mia. Atëherë, dita botërore e veshkave është kampanjë globale që synon rritjen e ndërgjegjësimit të njerëzve për rëndësinë e veshkave të tyre. Ka filluar të shënohet që nga viti 2006 dhe çdo vit ka nga një moto. Motoja e si vjetme është veshka të shëndetshme për të gjithë. Përgatitemi për të papriturën, mbështesim më të rrezikuarit. Si qëllim është ndërgjegjësimi i njerëzve për parandalimin e sëmundjeve të veshkave, për faktorët e rrezikut, si dhe se si të jetohet me një sëmundje kronike të veshkave. Ndërsa si objektiv, me qenë se diabeti dhe hipertensioni janë shkaqet kryesore të sëmundjes kronike të veshkave, rekomandojmë kontrola sistematike për diabet dhe hipertension. Po ashtu rekomandojmë sjelljet preventive që nënkupton dietë shëndetshme dhe aktivitet i rregullt fizik. Dëshirojmë që të përqojmë mesazhin tek të gjithë profesionistët shëndetësor për rolin e tyre në zbulimin dhe reduktimin e rrezikut për sëmundjet kardiovaskulare, e posaçërisht në popullatën me rrezik të lartë. Po ashtu dëshirojmë të inkurajojmë qeverinë që të ketë investime në ekzaminimin dhe në trajtimin e sëmundjeve të veshkave. Çka është sëmundja kronike e veshkave? Sëmundja kronike. Cilat janë sëmundjet më të shpeshta? Sëmundja kronike e veshkave është sëmundja që humb në mënyrë progresive funksionin e saj. Kjo ndodh për disa muaj ose vite. Çka nuk duhet harruar? Sëmundja e hershme e veshkave nuk jep simptoma. Sëmundja kronike e veshkave zakonisht nuk shërohet, por nëse diagnostifikohet me kohë, mund të ndalohet ose mund të ngadalësohet progresioni i sëmundjes. Andaj, ju kisha rekomandu që të bëni teste ose analizat të gjakut, analizat të urinës, në mënyrë që të zbulojmë sa më herët sëmundjen kronike të veshkave dhe më tëtë edhe të nga dalsojmë ose ta ndalim progresionin e sëmundjes si dhe ti ndalim komplikimet qoftë kardiovaskulare ose komplikimet tja që ndodhin në organizm si pasoj e sëmundjes kronike të veshkave. Cilat janë sëmundjet më të shpeshta të veshkës dhe si trajtohen ato? Sëmundjet më të shpeshta të veshkave janë diabeti, hipertensioni, sëmundje glomerulare, sëmundje tubulare, sëmundje policistike veshkave, sëmundje gurt në veshka, ose i themi sëmundje obstruktive, pasaj është sëmundje malinje, dhe një numër tjetër sëmundje të shkaktuar për medikamenteve, dhe një numër i gjerë i sëmundjeve që e prek qoftë primare të veshkës, ose edhe sëmundje që e prekin veshkën për shkak të nga sëmundjet e tjera sistemike ose sëmundjet e tjera të organismit. Si trajtohen ato? Sëmundja kronike e veshkave, thamë edhe më herët, nuk shërohet. Është sëmundje që duhet shkaku shkaktari të menaxhohet. Në qoftë se është veshkë diabetike, ajo duhet të trajtohet diabetit, të menaxhohet mirë, në një që të ndalet progresioni ose të zvoglohet, të ngadalsohet progresioni i sëmundjes së veshka. Njëjtë është edhe për hipertensionin, duhet të menaxhohet tensioni, rol kjo që është diagnostifikimi i hershëm i sëmundjes kronike të veshkave, pasi është sëmundje kronike, progresive, që mund të çojë edhe në stadin final, ose në stadin ku me patjetër duhet të zëvendësohet funksioni i veshkave. Me që po e përmendni që është kaq e rëndësishme diagnostikimi i hershëm, cilat janë ato simptomat që njerëzit duhet i dinë se mund të kenë problem me veshkën? Realisht, sëmundja e hershme ose në stadit e hershme të sëmundjes së veshkave nuk ka simptoma. Ndërsa në stadit e avancume mund që tjetë lodhja, ajtja e këmbëve, ajtja në fëtyrë, plogështi trupore,
mund të shfaqet anemia, mundet në analizat urinës të ketë gjak, ose të fshihet edhe me sy gjaku në urinë, pastaj në stadiet e avancuara frymëzonja, dhe varësisht prej stadit të veshkave dhe i në gjendje për gjithshme jo shumë e rande pacientit. Mirë, atëre doktoresh, për fund në një mesaj për qytetarët që të kujdesen për shëndetin e tyre me që është shënuar ditën botërore. Po. Atëre, ju kisha rekomandu që të bëni teste, analiza gjaku, analiza urina, të keni një jetë shëndetshme, të pacientët që veç janë smut prej sheqerit, diabetit ose prej hipertensionit të bëjnë vizita sistematike të menaxhohet diabeti, të menaxhohet hipertensioni, si dhe vizitat sistematike të specialistit për kac. Mirë, faleminderit shumë, doktoresh. Faleminderit për juve. Të dashur shikues, këto ishin materialet e përgatitura për këtë emision. Ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim të dielën tjetër.